Sot bujqësia ka miratuar në Këshillin e Ministrave një vendim në lidhje me sektorin e peshkimit, i cili është strategjik dhe mjaft i rëndësishëm për të ruajtur nivelet peshkore të gjithë liçeneve dhe detrave tona në mënyrë që flota e peshkimit të ketë mundësinë të respektojë dhe masat biologjike të kërkuara. Ky është një vendim i cili është në përputhje me politikën europiane të peshkimit, për sa i takon ruajtjes dhe vënies në dispozicion të niveleve të rendimentit të qëndrueshëm për të zvogëluar zënjet e padëshëruara dhe për të eliminuar mbeturinat, të cilat kontribuojnë pastaj në një status më të mirë të nivelit të peshkimit. Jemi kështu në një sektor i cili në fakt ka pasur një rritje të vazhdueshme, mjaft i rëndësishëm për nivelet e punësimit në vend, mjaft i rëndësishëm për rritjen e eksporteve që ne kemi synuar, kështu që do të vazhdojmë ta mbështesim sektorin e peshkimit edhe me një kuadër ligjor, regulativ, të nevojshëm, të duhur, i cili përafron nevojat e sektorit me bashkimin europian, por gjithashtu ruan mjedisin, ruan ekologjin dhe sistemet tona biologjike në mënyrë që të kemi mundësin të shfrytëzojmë këtë pasurit në tonë natyrore në përputhje me zhvillimin dhe rendimentin dhe produktivitetin e flotës tonë. Njëkohësisht, dua të përmend këtu, dhe një urdhër të dalë nga Ministria e Bujqësisë për ruajtjen e niveleve të zënjes së krapit, i cili është përmendur edhe në media para disa ditësh, që ka të bëjë me një urdhër në fakt normal të çdo vitshëm për të mos peshkuar në liçenet ku krapi tani ka periudhën e shumimit. E gjitha kjo praktikisht shkon në të njëjtën politikë që ne po bëjmë për të ruajtur ekosistemin tonë detar.